Ushtrime piktorike titullohet ekspozita e çelur së fundi në galerin private Kledio në kryeqytet, nga një grup nxënësish që prej 4 vjetësh kanë ndjekur kurse pikture në drejtimin e piktorit të njohur Lambi Blido, por që nuk kanë ndonjë formim akademik për artet figurative. E pikërisht këtu qëndron edhe veçantia e ekspozitës, pasi piktorët e rinj nuk vinë nga bankat e Akademisë Arteve. Gjithçka që ata dinë kanë mësuar nga koha e kaluar së bashku në kurset e Lambi Blidos. Jona Leka, më e madhja e grupit të piktorëve të rinj, tregon se është duke vazhduar studimet për mjekësi dhe në jetë do të bëhet mjeke, por kursesi ajo nuk mund të ndahet nga pasioni sa i madh për artin dhe pikturën. Po, asnjëri nuk është në shkollë, të tërë janë në kurs privat, duke qenë se prirje kanë të tërë, po të shikoni punimet janë shumë të realizuara dhe ndërkohë si profesion të arsyeshëm besoj që do zgjedhin diçka tjetër përveç pikturës. Pjesa tjetër janë gjimnazist kryesisht në gjimnaze të përgjithshme. Ndërsa unë studioj për mjekësi, po e kam hobi pikturën, kam vite që punoj, edhe nuk do t'a lë. Kështu në të ardhmen, me formimin e sa më shumë punëve, më pas do hapim edhe ekspozita tjera, qoftë individuale, qoftë në grup. Jona zbulon më tepër detaje mbi këtë ekspozitë të veçantë dhe për ambicjet që tashmë zgjohen pak nga pak tek të gjithë këta të rinj. Janë paraqitur punimet e 7 personave të cilët bëjnë pjesë në grupin e profesor Lambi Blidos. Kemi punuar për rreth 4 vjet, kemi sjellë riprodhimet autorëve të mëdhenj dhe gjithashtu edhe punimet tonat personale. Kemi kaluar shumë vështirësi në fakt, pasi me profesorin kemi nisur që në hapat e parë të punës me bëjvaj, dhe pak nga pak po të shikoni punime, do shikoni edhe rritje në cilësi. Dhe se si kanë evoluar nga natyra e qetë deri tek portreti, cila është gjinia më e vështirë. Ekspozita ushtrime piktorike organizohet nga Shoqata e Piktorëve të Rinj Abdurahim Buza. Ajo do të qëndrojë çelur deri më datën 20 mars, duke ftuar vizitorët në galerinë private Kledio në kryeqytet, që të shohin rreth 30 tablo dhe kompozime të grupit të rinjve të apasionuar pas artit, si Andi Cenollari, Bjorka Duka, David Hysi, Eges Gjinali, Jona Leka e të tjerë.